Komuna Kaçanikut edhe këtë vit ka arritur të marrë mbështetjen e Ministrisë së Infrastrukturës për një numër projektesh infrastrukturore. Kryetari i kësaj komune, Besim Ilazi, është falendërues ndaj Ministrisë së Infrastrukturës, pasi sipas tij, komuna e ka të pamundur të plotësojë të gjitha nevojat e qytetarëve në mungesë të buxhetit. Andaj sipas tij, vendimi i ministrit Zharku për të mbështetur edhe këtë vit këtë komunë është shumë i mirë se ardhur. Nga këtu e pam që veç fillum punimet në rrugën nga rruga magjistrale në fshatin Gjuxhodell, po ashtu sot ku jemi këtu është pika M2, si qëtojmë rrugës nacionale, ku lidh qytetin me magjistralin dhe pas kësaj do të vazhdojmë rrugën që do të lidh nga lagja e Dushkajës para lagjit qytetit me fshatin Stragov. Janë disa projekte madhore të cilët palë investimit dhe Ministrisë Infrastrukturës në komunën Kaçanikut po arrim të realizojmë disa projekte madhore. Kështu që edhe një herë këtu shfrytëzoj rastin nga këtu të falenderoj qeverinë e Kosovës e në veçanti Ministrinë e Infrastrukturës, të cilët i ka bërë që disa projekte madhore për komunën Kaçanikut që do të ishin të pamundshme për me realizu, na bëhen si investime nga ministria. Kështu që edhe një herë ministrin emër qytetarë, faleminderit shumë për investimin që bën në komunën Kaçanikut. Në anën tjetër, Ministri Infrastrukturës Lutfi Zharku ka deklaruar se ministria që ai drejton do të vazhdoj të mbështesë me projekte edhe vitet në vijim këto komunë. Për si vjet i kemi 5 projekte në komunën Kaçaniku, tani më kanë fillu punën, gjatë sa jave, si që po e sheni kjo është ndër projektet kryesore që e lidhë komunën Kaçanikut me rrugën nacionale e ndysh, do të vazhdojmë me rrugën tjetër që prapë është një rëndësie posashme rruga e Varrezave që një të lidhë Kaçaniku, lagjën Dushkaja me Stagov. Gjatë javës ashme besojmë, apo deri 2-3 javët e ashme do të fillojmë edhe rrugën prej vaje për Strazh dhe deri në lidhën me rrugën regionale Dogona e Globoqis, kurse në projekt, natyrisht për qatë këti viti, do të kemi edhe lidhën e Kaçanikut me përmes Kërbliqit me Vitin. Në nënë tjetën, me memorandum mirë kuptimit, ne jemi të akordu me kryetarin që të ndërtojmë edhe rrugën Homs Jashari në Kaçanik si dhe lagjën Luzhaj në fshatin Begras. Për vitin e ashëm do të shohim projekte tjera natyrisht, por besojmë që një shumë e tillë projekte apo gjitha këto projekte do të kryen afatin 2 vjeçar. Ndërtimi i rrugës që lidh pjesën jugore të Kaçanikut me rrugën nacionale në 2 ka vlerën e 406.769 euro. Ndërtimi i rrugës Xhexhedel Kaçanik ka kushtuar rreth 380.000 euro. Së asfaltimi i rrugës Kaçanik Stagov, lagja Dushkaja, lagja Dashi ka vlerën e mbi 226.000 euro.